Galeria Arteve Pamore Nikolet Vasia ndodhet vetëm pak metra larg godinës së bashkisë. Në këtë hapësirë zhvillohen aktivitete të shumëllojshme, jo vetëm ekspozita të arteve pamore, por edhe veprimtari me karakter historik dhe kulturor. Galeria Arteve Pamore është një hapësirë, sipas vetë piktorëve, e paorganizuar kundër të tjera, mungon një sallë arkive për tablotë të punuara ndër vite nga artistë dursak. Ndërkohë, vitet e fundit ky ambient ka filluar të ndjejë peshën e kohës. Mjafton të ngresh kokën lart për të parë tavanin e dëmtuar të këtij mjedisi ku prezantohet kultura dhe arti. Lagështira dhe tërçarët në këtë sipërfaqe që janë të dukshme për këdo vizitor, sado i rëndësishëm apo i parëndësishëm qoftë ai. Galeria Arteve Pamore Nikolet Vasia nuk është i vetmi mjedis në qytet që i përket kulturës, por i mungon estetika, nëse do të shpreshim me fjalët e artistëve. Në mirim janë edhe ambientet e bibliotekës publike, ku lagështira dhe amortizimi i godinës janë shndruar në një problem që për vite shoqëron jo vetëm lexuesit e librave, por edhe vetë punonjësit e institucionit. A mund t'i kenë në sy këto dëmtime titullarëve të pranishëm në 10 veprimtari që zhvillohen në Galerinë Arteve Pamore Nikolet Vasia, apo kanë qenë për qëndruar në tablotë plot ngjyra që ekspozohen nga piktorët e talentuar, duke bërë që të harrohet çdo problem.